Përshëndetje, mirë së bashku, ky është edicioni informativ i lajmeve në Report Televizion. Së pari do i njohme zhvillimet më të rëndësishme deri në këto momente. Ndjekim titujt kryesor. Eksperti i sigurisë rrugore, Gëzim Hoxha, tha në Report Televizion se shoferët e rinj janë shkaktar kryesor të aksidenteve në rrugët e vendit. Sipas tij, shumë prej shoferëve të rinj nuk respektojnë sinjalistikën dhe ecin me shpejtësi. Ai tha se duhet shtojnë gjobat si mas që do të ndikojnë në disiplinimin e drejtuesve të automjetave. Policia kufitare gjatë kontrollit në vijnë bregdetare nga Vlora në Sarand ka blokuar 12 mjete lundruese pasi lundronin jashtë zonës së përcaktuar. Gjithashtu nuk kanë pasur regjistrim të mjetit dhe mangësi në dokumentacion. Krahas blokimit, drejtuesit të ndëshkuan me masa administrative që variojnë nga 10 deri në 100.000 lekë të rinj. 705 arrestuar është bilanci muajit korrik në Shqipëri. Në raportin për mbledhës të saj, policia thotë se përgjatë korrikut u ndëshkuan zaptues të plazhit dhe drejtues të mjeteve lundruese në Bregdet, si dhe u goditën 7 grupe kriminale, teksa evidenton operacionin Metamorfoza. Kryeministri Edi Rama solli pamje nga sokaket e Gjirokastrës, ku mund të dëgjosh nga të gjithë gjuhët e botës, ndërsa vizitorët e huaj kanë mbushur qytetin si kur më parë. Rama tha se kjo është shëmbëllëtyra më e mirë e turizmit që shtrihet në të gjithë vendin. 600 subjekte operojnë vetëm në sektorin e turizmit në Lezhë dhe sipas tatimorëve të ardhurat janë rritur ndjeshëm krahasuar me vitet e kaluara. Megjithatë, mbetet problem shmangje e taksave nga ata persona që operojnë në të zezë. Të paktën 30 persona humbën jetën dhe mbi 100 të tjerë janë plagosur si pasojë e daljes së një treni nga Shinat në jug të Pakistanit. Autoritetet thanë se në vendin e ngjarjes, ekipet e emergjencave po punojnë për të nxjerrë njerëzit nga 10 vagonët që dolën nga Shina. Vëllimi i parë i librit Greqia dhe Ballkani me autor shkrimtarin dhe historianin francez Olivier Delorme, që në faqet e para sjell një qasje unike e bazuar mbi referenca mbi atë që kanë qënë perandorit bizantine dhe otomane, tiparet dhe gjurmët e tyre në ditët e sotme.